Ju përshëndes të gjithëve të nderuar teleshikues, jeni duke ndjekur emisionin Kujdesi për shëndetin. Nga sot dhe në të gjitha puntatat e tjera do të kemi mundësi ta ndjekim emisionin ditën e premte në orën 17. Kjo për arsye pasi kemi pasur kërkesa të vazhdueshme nga mjekët të cilët vinë vetëm për fundjavën në qytetin e Korçës dhe kanë shprehur në fakt dëshirën për të qenë pjesë e emisionit. Kam kënaqësi që sot të kem në studio doktor Vasfi Topçiu, i cili është mjek ortoped në Spitalin e Pogradecit. Faleminderit që pranuat ftesën dhe jeni me ne sot. Faleminderit për lidhjen ju për ftesën që më bët, lidhur me temën për të cilën do të flasim. Në fakt do të flasim për luksacionin. Ju thatë që është një temë mjaft aktuale, e kërkuar mjaft dhe nga prindrit për të pasur një informacion më tej rreth kësaj sëmundje, i cili është një defekt në lindje tek fëmijët. Është e vërtetë kjo që thatë, sepse luksacioni koksofemoral kongenital ose i lindur është një defekt në sistemin kockor që ndodh ose që fillon që në jetën embrionale. Pra që në periudhën kur formohen organet edhe pjesa e sistemit kockor, në moshën 3 muajshe, fillon edhe ky defekt bashkëshoqërues në ecurinë e rritjes së fëmijës, qoftë në jetën intrauterine, ashtu edhe jetën pas linjes. Ky defekt është defekti që populli e njeh me atë çalimin. Është fatkeqësisht që është zëvendin e parë në anomalit që ka skeleti i njeriut. Është një defekt që krijohet në jetën embrionale, por lidhet me aktin, nuk lidhet thjesht me aktin e lindjes. Pra është defekti lindur quhet, por nuk lidhet me aktin e lindjes. Shpesh gatrohet. Sepse gatrohet fenomeni që themi që është defekti lindur, por e kuptojnë sikur ka ndodhur gjatë aktit të lindjes. Nuk është kështu. Ky defekt i ka fillesat e veta që në jetën intrauterine që ka fëmia. Çfarë është në vetvete ky defekt? Kemi në ky defekt vallohen 3 stade. Një stad është stadi më i thjeshtë, është displazia acetabulare, që do të thotë mos përpothshmëri e kokës dhe e gropës që formon kyçin koksofemoral. Për konkretisht do të jap, do ta ilustrojmë me disa figura për ta pasur më të kthjellët atë për çka po flasim dhe për të shikuesit. Kjo, si të shikoni, është një tabel që pasqyrohet skeleti i njeriut. Në këtë skelet, ajo për çka ne do të flasim, ndodhet lokalizohet në këtë zonë. Këto janë këto artikulacionet koksofemorale e të dy anëve, që formohet nga 2 kocka. Nga kocka kokse, që është pjesë e kockave të legenit, që në pamje tjetër duket më mirë akoma. Pra, kjo është pjesa os kokse, kjo, e cila ka një gropës dhe që quhet me emër acetabul në anën mjekësore, dhe pjesa tjetër që formon këtë kyç është pjesa e kockës femorale që përket pjesës së kofshës dhe që përfundon në pjesën e sipërme të tij me kokën e femorit. Pra, ky kyç formohet pra si rezultat i përputhshmërisë së 2 sipërfaqeve të kockës kokse, të gropës e saj që quhet acetabul dhe i kokës femorale. Tek forma e displazisë që tham të këtij artikulacioni, kemi një, si thuash, një keq formim ose një mos formim të plot të sipërfaqeve të kyçit, të kokës së femorit dhe të gropës acetabulare. Kjo është forma më e lehtë, sepse
ka forma akoma më të avancuara, që është koka, kemi subluksacion, që është një formë që koka femorale këtu, jo vetëm që nuk mbulohet plotësisht nga kjo gropza, por ngelet gjysmë e zbuluar, gjysma jashtë. Dhe forma e tretë është kur koka e femorit ka dalë plotësisht nga gropza acetabulare, dhe në këtë rast quhet luksacioni koksofemoral kongenital. Ky është luksacioni propar për të cilën do flasim njësisht më poshtë. Në pamje tjetër mund t'ju jap këto tre forma që ju thash, që mund t'ju tregojmë. Disa nga format, disa po folëm. Kjo është kyç normal, koksofemoral. Kjo është me displazi acetabulare, pra koka këtu e femorit nuk mbulohet plotësisht nga kjo gropza. Këtu koka e femorit është gati gjysmë e zbuluar, këtë është jashtë kësaj gropze, dhe kjo është subluksacioni, dhe këtu ku koka e femorit është jashtë krejt gropzës, dhe në këtë rast kemi luksacionin e plot koksën. Pra kjo është në pamjen anatomike dhe grafike gjendja e këtij kyçi në këtë lloj defekti apo lloj anomalie. Si mund të dallohet së fakt kjo sëmundje, doktor? Në fakt, kjo lloj sëmundje ka vështirësi fillestare në momentet e sapo lindur fëmia, sepse shenjat e jashtme janë të varfra, dhe që të arrish të përcaktosh këtë lloj defekti, duhen të nështrohet testeve diagnostikuese, të cilat realizohen kryesisht nga personeli shëndetësor. Por para se të fillojmë në imtësi, dua të them që është një sëmundje e shpeshtë në të gjitha vendet e Mesdheut, nuk është vetëm në Shqipëri, në gjitha vendet e Mesdheut, në Ballkan, dhe në Shqipëri, edhe zonat tonë, edhe në Shqipëri ka disa zona të caktuara që kanë shpeshtësi në këtë defekt. Si zona, për shembull, në qarkun e Elbasan, ka shumë raste me luksacion. Në Shkodër ka shumë raste me luksacion. Në zonën e Mizeqes, Lushnja, Fjeri, ka shumë raste me luksacion. Çfarë ndikon? Edhe qarku jonë përfshihet në këtë zonë që kanë probleme me këtë lloj. Çfarë mund të ndikojë në fakt në këtë anomali? Shiko, ndikojnë shumë faktorë të brendshëm dhe të jashtëm. Faktori i brendshëm ka të bëjë me një element që ka të bëjë me trashëgimi. Kjo është një sëmundje me faktor trashëgimie me bazë poligenetike, që do të thotë që janë shumë gene përgjegjës për këtë lloj defekt. Por në këtë rast kemi formën recesive të trashëgimisë. Pra, kemi trashëgimia ka formën dominante dhe formën recesive, që do të thotë forma është dominante kur tiparet ose defektet e prindit trashëgohen direkt te pasardhësi, tek fëmia, dhe forma recesive ose e fshehtë kur këto defekte nuk reflektohen direkt tek pasardhësit, por tek brezi i dytë ose i tretë. Është një sëmundje që në historinë e tyre përshkruan një histori për 7 brezash, pra mund të trashëgohen. Këtë lloj defekti ose lloj sëmundje do të themi, sepse nga mënyra se si do të ecë më tutje gjatë gjithë jetës, ajo kthehet vërtet në sëmundje, nëse nuk kapet në kohë dhe nuk trajtohet në kohë. Është një sëmundje që kap në raport 7 deri 9:1 femrat ndaj mishkujve. Pra shumë më shpesh tek femrat. Por një diçka që këtë defekt ose këtë lloj sëmundje e mbartin femrat më shumë, por aftësinë transmetuese nga brezi në brez e kanë defekti kur ndodhet tek mishkuj. Pra, një prind, një baba me defekt
ka shanse më shumë që të transmetoj tek pasardhësit e vet persona me defekt, se sa një nenë me defekt. Dhe kryesisht të sjarojmë edhe teleshikuesit, tek rasti që po flasim, është babaja që ka shanse më shumë të transmetoj tek fetusi ose fëmia femër. Pasi ju thatë që shansi është 7-1. Raporti, po. Femra meshkuj që e vuajnë këtë sëmundje është 7 deri në 9-1. Pra një baba që vuan nga kjo anomali është me thjeshtë për të ka shanse më shumë për të transmetuar tek brezat në pasëm, tek vajzat apo tek djemtët. Kryesisht tek vajzat, kryesisht, por edhe tek djemtët. Transmeton ashtu. Kur babai është me defekt, ka më shumë shanse për të dhënë pasardhës me problem kësaj anomalie. Prandaj e thash që në fillim që nena është bartse, babai është transmetuesi i këtij lloji defekti. Dhe si mund të dallohet? A mund ta dallojmë që kur foshnja është në ende pa lindur, nëpërmjet ekove apo Shiko, në ekzaminimet që bëhen për këtë lloj defekti, është ekoja kryet, por e vështirë është të kapet që një jetën embrionale, kapet dhe në atë kohë, do më thëmë, por prapë më shumë është fill pas lindjes e kapin edhe me eko, dhe ekzaminimi dytë që bëhet në moshë në qikë më të vonshme, është ekzaminimi i radiografia që bëhet. Po që rekomandohet gjithmonë të bëhet pas moshës 2-3 muajshe të posalindurit, jo herët. Është e vështirë në fakt një i posalindur ta dallosh sëmundjen. Po sepse kjo ka të bëjë me zona që kockore që zhvillohen, që duken në grafi. Kështu që prandaj bëhen në moshën 2-3 muajsh grafi. Para kësaj moshe nuk duhet, rekomandohet të bëhet radiografi për fëmijën. Ndërsa ekzaminimi i ekos bëhet edhe në jetën periudhën e shtatzanisë, por edhe fillamos pas lindjes, që në ditët e para të poslindjes mund të bëhet fëmijës një eko për ta kapur. Por ka vështirësitë e veta kjo, sepse duhet që të shkojë mendje që ta kapësh në atë moment. Këtë mund ta bëj dikush që e ka në trashëgimi nga Afrika për të mos lindur pasardhës me këtë problem. Pra, ka një problem që ne duhet ta evidentojmë mirë për nenat, sidomos për prindrit, në mënyrë të veçantë për nenat, sepse ato merren me një rritjen e tyre. Shiko, në pamje të parë, fëmia i poshta lindur pra në ditët e para ka vështirësi diagnostike. Dhe nena ose babai, prindrit me fjalë, ka shumë të vështirë për ta kapur si defekt. Por kemi armat tjetër që e kap këtë. Është armata mjekësore, e cila që në ditën e paslindjes e ka për detyrë mjeku neonat, e ka për detyrë ndër ato parametrat kryesore që shikon rrafjet e zemrës, shikon ndonjë problem në pulmonare, është edhe elementi i tretë që shikon është defekti për këtë. Dhe në rubrikën që mbush kartelën për të parë në mjeku neonat për atë fëmijë, ka në faqe të parë të kartelës të fëmijës ka rubrikë të posaçme për të evidentuar testet që duhen bërë për këtë defekt. Kështu që ka kush e kap që në moshën fill paslindjes, në qoftë se do të ketë kujdesin e dur. Po pra është kjo, në qoftë se do të ketë kujdesin e dur, duhet jetë shumë i vëmendshëm dhe kujdesshëm. Si rregull e ka për detyrë ose është i detyruar, sepse në kartelën e të posalindurit në faqen e parë është kjo rubrikë që e plotëson mjeku. Është tjetër gjë, nëse e ka realizuar realisht, nuk duhet, ka vështirësitë e veta. Ka vështirësitë. Nuk duhet as të më ngarkoj mjekët, as të justifikoj mjekët. Por për mjekët kjo është detyrë numër 1 për mjekun neonatolog, që midis të tjerave elementeve jetike të shikojë dhe këtë, që sepse kjo e ka do mbush kartelën. Faqen e parë të asaj kartele që do mbush do të jap përgjigje pyetjeve që lidhen me këtë lloj problemi. Atëherë, nëse kjo nuk është ekzaminuar dhe ai mund ta mbush kot, këtu është fatkeqësi ose që marrim qafin e fëmijë. Megjithatë, jo vetëm në maternitet, por ky fëmijë kalon dhe në konsultorën e fëmijës.
Kështu që ose në fshatra që janë mamit, kalon sa po lind fëmia, kalon për dorë të mamis. Pra edhe mamis duhet i vëmë mendje për këtë gjë. Duhet ta shikojë për këtë gjë. Por në mënyrë të veçantë mjeku e ka për. Duket në pamje të parë, doktor, ky problem? Shiko, nuk duket në pamje të parë, por duhet të shkojë në mend për personelin mjekësor në mënyrë të veçantë, por edhe për prindrit, për këtë lloj defekti. Ku duhet të shkojë? Në cilat raste duhet të shkojë? Thamë që ka bazë trashëgimi. Mbi 1/3 e rasteve që janë me këtë lloj defekt, bazën e kanë tek trashëgimia. Tani, kur prindi i vëmendshëm di që në përbërjen e tyre familjar, në rrethin e tij familjar, ka qoftë nga nena, qoftë nga baba, pra njerëz që çalojnë, që janë me defekt. Jo vetëm që t'i pyesin, por t'i interesohen për fëmijën që do të lindë. Ose duhet ta kenë në merak këtë. Dhe kur ka incidencë, pra brenda familjes ose brenda të afërmit të tyre, ka qoftë nga nena, qoftë nga baba, ka raste me këtë defekt, atëherë kjo nenë që lind të fëmijë duhet ta ketë në qendër të vëmendjes këtë gjë dhe që duhet ta adresojë tek personeli mjekësor për këtë gjë. Pra duhet t'ia sqarojë mjekut ose mamisë që t'i thotë që unë kam në fisin tim ose në familjen time kam person me këtë lloj defekti. Kështu që duhet ma kontrollosh për këtë. Pra nuk e vendos diagnozën, por duke ditur që ka kështu e shpije për të mos e shkëputur vëmendjen nga kjo, por e shpije tek mjeku, atje ku duhet. Sepse edhe ai ka forma që si do të flasin dhe më poshtë që si e zbulon ai. Një, pra në këtë rast një. Pra kur kemi bazë trashëgimie. Tjetër, kur ka pasur fëmijë të tjerë që kanë një element tjetër, që kanë laksitet ose elasticitet të tepruar të lëvizjeve të kyçeve. Për shembull, të gishtave që mbledhin gishta që i vjen kështu, të dorës që e sjellin krejt kështu, të kyçeve të krave ose të kemve që i lëvizin jashtë norme. Pra kjo ndodh si rezultat i elasticitetit të tepruar që kanë lëvizjet e kyçeve, ligamentet e kyçeve. Dhe në këto raste, ashtu siç defekt, si këto ligamente janë të lira ose kanë laksitet të tepruar në kyçet e duarve të ashtu, kanë rezultat. Pra, edhe në këto raste, kur ka fëmijët pasardhës, fëmijët e tjerë të kësaj familje, se mund të jetë fëmijë e parë, mund të jetë disa fëmijë, kanë elasticitet të tepruar. Ose edhe fëmija vetë që sapo lindur, ka lindur për disa muaj, shikojnë që kanë elasticitet të tepruar të tyre, atëherë duhet të tërheqë mendjen që mund të jetë edhe ky problem. Që e jep këtë. Sepse në jetën embrionale kemi parasysh në periudhën e shtatzanisë, në muajt e fundit të saj, shtohet prodhimi i hormonit estrogen tek nena, e cila do të shërbejë sasitë e shtuar e hormonit tek nena do të shërbejë për të hapur rrugët e lindjes për nena. Dhe ashtu siç ndihmon tek nena, siç vepron ky hormon tek nena për hapjen e rrugëve të lindjes, efekti ose barriera placentare tek nena në këtë rast është shumë e madhe. Përshkushmëria është shumë e madhe dhe këto elemente këtij hormoni ndikojnë edhe tek fëmia, që japin këtë elasticitet të tepruar. Dhe këto dy gjëra që janë pamja e jashtme, që diktohen që në muajt në ditët dhe në muajt e parë të fëmijës posa lindur. Këto gjëra duhet të tërheqen në mendje për këtë prindit për ta çuar tek mjeku apo tek mamia për këtë lloj problemi, për ta nxjerrë këtë merak. Atëherë, cilat janë mënyrat e diagnostikimit të kësaj sëmundje? Tani, thamë që në rastet që kemi me bazë trashëgimie, në rastet me këtë laksitetin ose elasticitetin të tepruar të artikullit të kyçeve. 2. Apo në rastet kur kalojnë disa muaj, në moshën 5-6 muaj, këto janë në fillim fare të muajve të parë, por kur kalon 5-6 muaj, tek prindi mund të shikojë edhe diçka tjetër nga pamja e jashtme. Shikon një element në palat
që ndodhen në kofsh, në pjesën e brendshme të kofshëve, formohen pala, që quhen plika, ose pala, që në njërë anë ka 3 pala, ose në një anë tjetër ka 2, ose në njërën ka 2, në njërën ka 1. Asimetria e tyre, se në normalisht ato duhet të jenë simetrike. Një këte, ose po të jenë 2 këte, 3 këte janë asimetrike. Atëre nuk janë asimetri, po janë asimetrike. Atëre dhe kjo është një shenjë jashtme që duhet të rriqë vëmendje. Tek nena. Pra rrafët, si thuash që ndodhen në kofshën, nënat i preferojnë aq shumë dhe që gëzojnë kur fëmijët e tyre kanë ato rrafët, asimetria e tyre duhet të jetë një shenjë që duhet të rriqë vëmendje që mos të ketë këtë problem. Nuk është 100% e sigurt kjo, por është një shenjë që duhet të rriqë vëmendje. Ose fëmia e mban këmbën, atë këmbë ku ka defekt, e mban pak të mbledhur dhe të rrotulluar nga jashtë. Pak të mbledhur. Ka dhimbje fëmia, doktor? Nuk ka dhimbje. Prandaj është e vështirë dhe... Prandaj është e vështirë. Tani, në qoftë se janë këto shenja, pra thamë të adresojmë tek personeli mjekësor, mjek apo muni. Janë 2 teste kryesore që realizohen për këtë lloj, për zbulimin e hershëm të këtij defekti. Një test quhet testi i ortolanit, që në këtë rast hapen këmbët e fëmijës në të 2 anët. Kap mjekun dhe i hapen të 2 anët. Është pak e dhimbshme besoj kjo. Jo, nuk është shumë e dhimbshme. Kur është në sa më i vogël gjithë fëmia? Sa më i vogël aq më mirë. Aq më mirë. Kur bëhet kjo gjë. Pra, që në ditë të para, që fill pas lindjes duhet bërë kjo gjë. I hap këmbët. Kur i hap këmbët dhe kur ka këtë defekt, ndjen mjeku, ndjen në mollzat e gishtave, jo me vesh, por vetëm në dorë, ndjen një klank, ndjen në gishta, që tregon që koka është jashtë dhe fillon pyet në pjesën e grobzës të acetablit që thamë në fillim. Ose e kundërta, kur i mbyll këmbët, del ajo, përsëri ndihet këtë. Por ka një gjë, një dorë e stërvitur e kap shpejt këtë. Domethënë vetëm me një televizor të dorës. Jo me të dorë vesh, vetëm me dorë, Dhe ky defekt mund të riparohet nëse jo se ka edhe diçka tjetër që do të sqaroj. Më fal. Dhe pra kjo është një shenjë, ky quhet testi i ortolanit që e kap mjeku e ndjen me dorë. Me mollzat e klenk, kështu quhet. Dhe e prek me mollzat e gishtave. Nuk ndihet me vesh. Dhe një gjë tjetër, po kaq i rëndësishëm është, ky është kryesori, testi kryesor. Testi tjetër është kufizimi i hapjes. Te këto raste, kur i hap këmbët që fëmia është trirë dhe këmbët ja kap 2 këmbët të pjesa poshtë gjunjë dhe do t'ja hapësh kështu anash, këmbët. Kur është i një anshëm, pra kur e kemi të njërës defektin, këmba që e ka këtë defekt nuk hapet plotësisht. Normalisht tek fëmijët e porsalindu, ose dhe të fëmijët e muajve të parë, kur i hap këmbët të fëmijës anash, pjesa e jashtme e koshëve prek në tavolinë. Pra hapet këmbë komplet. Në të 2 anë. Në rastin kur ka defektin, në atë këmbën që është defekti nuk hapet plotësisht. Pra këte hapet lazem, nëse është në këmbën e majt defekti. Anën e djathtë hapet këmba fare dhe ze në dysheme ose në tavolinë. Pjesa e jashtme e kofshës, në anën e majtë, ku është defekti, aty nuk hapet në mirë. Pra është kufizim i hapjes të kufizim i hapjes. Pra ky është testi i dytë që kryesori më i rëndësishëm është ortolani, por që është i vështirë në të kapur. Pra një dorë e stërvitur e kap kollaj. Dhe testi i dytë është kjo, që thash, kufizimi i hapjes. Dhe e treta një shenjë e jashtme që është ajo dhe asimetria e palave, plikave. Një gjë që duhet të mos e absolutizojmë këtë shenjën e tretë, asimetrin. Jo tek të gjitha rastet. Asimetria është baraz me defekt, baraz me luksacion. Sepse ka edhe arsye të tjera që ndodh asimetria. Por
tek çdo fëmijë që është me këtë defekt, është kjo asimetria. Pra, kjo është një shenjë e që duhet të çojë ty si prind mendjen që mos kemi edhe këtë problem, që ta adresosh atë drejt. Për të tërhequr mendjen. Testi i ortolanit është testi vendimtar në diagnozë, por nuk është e thënë që sa herë ta bësh atë provë, ti ta zbulosh. Sikur një herë të vetme ta kapi një mjek këtë defekt, këtë problem, këtë do shpëtonte në fakt vendose diagnoza 100%, po arritet të dëgjohet kjo klëngu në gishta, të ndihet me gishta, është 100% e saktë. Si veprojt pas janë bërë këto teste? Mas janë bërë këto teste. Dhe vërtetohet që fëmia po ka këtë diagnozë, ose ka këtë problem në lindje? Atëhere, është fatmirësi që ne ta kapim, ka mundësi që në maternitet. Dhe po arritëm që vendosëm diagnozën që në maternitet, atëhere çdo gjë do të shkojë mirë. Çdo gjë do të shkojë. Sa më shumë të kalojnë ditë dhe javë pas lindjes me këtë defekt dhe sa më vonë të kapet diagnoza, me i vështirë është miki, sepse çfarë do? Ndryshimet që pëson ky kyç, pra kyçi koksofemoral, që nga jeta embrionale dhe deri në ecurinë e paslindjes në javën në muajt e parë, është krahasohet si me një zinxhir, si me hallkat që formohet zinxhiri. Sa më afër lindjes janë më pak hallka në këtë zinxhir. Sa më largohemi nga dita e lindjes, pra të kalojnë me muaj, me javë, me muaj të tërë, nga akti i lindjes, aq më shumë hallka janë formuar në këtë zinxhir, në këtë defekt që konsiderohet me një zinxhir me shumë hallka. Pra, nëse ne e vendosim diagnozën e hershëm, pra hallkat janë pak, pra ndryshimet, hallkat të kuptojnë. Po, patjetër për të gjithë teleshikuesit. Përfaqësojnë ndryshimet, kanë mësuar kyç, ka mëson kyçi. Pra çdo hallkë është një ndryshim. Dhe sa më shumë hallka të ketë, më shumë ndryshime ka mësuar kyçi. Më shumë pra është thelluar dëmtimi. Pra, nëse fillimisht mund të ketë qenë një displazi, pra një mospërputhshmëri midis kokës dhe gropës, si përfaqës së tyre. Me kalimin e kohës, pra me kalimin e javëve dhe muajve, jo vetëm që ky ndryshim thellohet, pra fillon koka zbulohet, pra koka femorale nga kjo gropza acetabulare, pra ngelet gjysmë zbuluar, dhe në ecurim tutje kjo mund të dalë nga faktorë të tjerë të jashtëm që do të flasim pak më vonë, ndikojnë që këto të dalin jashtë fare, koka të dalë jashtë, dhe kyçi jo vetëm që del shkëputet, del nga gropza që është normalisht, por shkëputet, del jashtë kësaj dhe largohet lart. Dhe me këta krijon atë shkurtesën që krijon kjo kem. Pra kjo kem del duke qenë që koka del këtu dhe del lart. Bëhet me shkurtër se në raport me këmbën tjetër. Dhe normalisht është dhe në pamje, duket. Dhe kapja ose vendosja e diagnozës në moshën kur fëmia ngrihet në këmbë, pra është shumë e vonuar, është i vonuar, diagnozë e vonuar. Pra kur fëmia ngrihet në këmbë dhe ne e konstatojmë këtë gjë, është një diagnozë e vonuar. Me këtë nuk them që nuk ka forma mjekime, por është diagnozë e vonuar, sepse siç thamë në fillim, ato hallkat janë shtuar. Dhe kërkon një trajtim të specializuar. Do kohë më shumë, vështirësi në trajtim, shpenzime më të mëdha ekonomike, qoftë për familjen, qoftë për elementet brenda të tjera. Kështu që ka shumë gjëra që duhet të mëshojmë fort asaj që ta kapim sa më herët këtë defekt. Tani edhe diçka duhet të shtoj këtu. Janë dhe disa faktorë të tjerë që kur kanë këtë defekt, pra kur kemi të bëjmë me bazë trashëgimi e një,
kërkim me elasticitet të tepruar. 2. Kur kemi këtë displazinë acetabulare, në qoftë se ne fëmijën e lidhim keq, pra nuk e lim të lirshëm, por e lidhim, ja mbarafshkojmë këmbët, ja afrojmë këmbët fëmijës, ja afrojmë kofshët, ja me gjunjë të shtrirë dhe e lidhim siç janë lidhur në traditën tonë shqiptare, me disga apo me shur lidhjen kopanec ose kopan. Nuk besoj se mund të ketë doktor sot në vitin 2018. Në qoftë se kjo ekziston, që unë nuk e përjashtoj, nuk them për base në zonat e thella. Nuk them për në qytete, por nuk e përjashtoj këtë gjë. Dhe kjo ka shpjegimin e saj. Kjo është përdorur sepse është përdorur djepi, dhe në djep fëmija po të mos lidhe ashtu nuk mund të qëndronte në djep. Pra nuk përdoresh shtrati për fëmijë. Kështu që kjo ka të bazën e vet të trashëgimisë që pse është përdorur kjo formë tek ne. Në Shqipëri ka shumë kjo formë nga kjo formë që është përdorur gjërësisht. Por në qoftë se ky fëmijë lidhet kështu, pra i afrojnë këmbët fëmijës, posalin, i bashkojnë, shtrihen gjunjë dhe lidhet kopan. Quhet në gjuhën popullore, kopan, lidhe kopan, ose kopanec, ashtu, qose e bëjmë këtë, e kemi bërë, si thuash, fëmijën me defekt. Me defekt, ose me qalim me dorën tonë. Base dhe prandaj në të kaluarën, doktor, kishte një shtim të rasteve të tilla. Kjo ka qenë shkak. Një ndër faktorët, po. Shiko, se folëm që temi për këtë lloj lidhje, po do na dëgjojnë prindrit. Mund të thonë që unë s'kam asnjë. Nëna gjyshet do na dëgjojnë dhe do na shajnë. Do thonë, ç'i po na thot ky. Kështu unë kam rritur 5 këtu. Ç'po na thot ky zonia kështu. Po ne kështu kemi rritur, kam rritur 5, njëra 6, njëra 3, njëra 4, njëra. Ti kuptoj. Bëhet fjala për ato raste që e kanë këtë defekt. Që kanë këtë displazin që thamë acetabulare, mos përvojësmërinë. Kur defekti ekziston? Për ato që kanë të elasticitet të tepruar. 2. Për këto raste, kur ne i lidhim kështu, janë 100% bëhen fëmijët me qalim. 100%. Pra për të gjitha gjyshet që po na dëgjojnë? Pra, për këtë kontingent. Për këtë kontingent. Fëmija ka qenë normal. Qose fëmija nuk e mbartë të defekt, pavarësisht se kjo e lidhësisht normale, po? Nuk ka ndikuar. Nësa të këto raste, ndikon 100%. Është që kategorike kjo. Dhe, shiko, ne e detyrojmë me këtë formë lidhje që është përdorur tradicionalisht, po thash që është lidhur gjithmonë, është lidhur me djepin, me përdorimin e djepit ajo më shumë. Ashtu, ne e detyrojmë fëmijën, ti mbaj këmbët si duam ne, si do nëna. Ti mbaj drejt me merakun që mos ai bën këmbë të shtrenjtë. Aq më shumë që e vuajnë dhe vajzat këtë punë më shumë. Jo. Jo, prindër të dashur, nuk ndodh kurrë që po ta lesh fëmijën të pa lidhur me atë formë kopanec, por ta lesh të vishet fëmija me bijamka, me kominoshka, me kështu, dhe këmbët i mbaj të lirshme. Fare do bëhen shumë të mira. Këmbët e vajzave, mos keni merak, të drejta do të bëhen. Ta heqin këtë merak. Pa merak fare. Sepse po të shikosh një fëmijë, në normalisht çdo nënë ka parë fëmijën e vet. Kur e le fëmijën lirshëm, të zhveshur, e le fëmijën në përrit, si i mban këmbët? Fëmija i mban këmbët, pak të mbledhur e pak të hapura. Ajo është pozicioni fiziologjik normal i njeriut. Ti çfarë bëjmë me atë lidhje që po ne çfarë bëjmë? Ne i themi jo mos i mbaj kështu si ke ti dëshirë. Po mbaj si duam ne. Ja shtrim, ja bashkojmë këmbë, ja shtrim gjunjë dhe ja lidhim atë. Ndryshojmë atë pozicionin fiziologjik. Po. Kështu që në qoftë se ne nuk i lidhim fëmijët kështu, ne me këtë rast bëjmë profilaksi, që e quajmë profilaksi. Pra, edhe sikur ta kenë këtë defekt, nëna ose prindër të dashur, edhe sikur fëmija të jetë në atë kontingentin, pra që janë mbi 1/3 e rasteve, të jetë atë kontingentin e predispozuar për këtë defekt, po që se ne nuk e lidhim kështu, ju garantoj që ky fëmijë do vetë korrigjohet. Ky defekt do vetë korrigjohet. Pra edhe mund të vetë korrigjohet. Vetëm me mënyrën e moslidhjes.
sepse flasim që në jetë të parë, që në ditë të parë. Që në ditë. Jo, të mos e lidhësh ti pas 6 muaj, se më 6 muaj është vonë. Pra, të mos keni merak fare, t'i lënë lirshëm fëmijët, të lirshëm. Kjo është profilaksi për këtë lloj defekti. Është një gjë që fillimet e trajtimit janë që në ditët e para. Sa më herët ta fillojmë, aq më i mirë është rezultati i mjekimit, që është për mua po fillua që në ditët e para, muajin e parë, mjekimi gati 100% i shëruar. Fëmia në krye të 4-5 muajve është fëmijë normal. Po që se fëmia fillon mjekimin në moshë të vonë. Të ndalemi pak tek mjekimi, doktor? Kur themi me mjekim, çfarë nuk kuptojmë? Si mund të trajtohet kjo sëmundje? Në qoftë se do ta konsiderojmë në mjekim edhe profilaksia formë mjekimit. Të parandalosh formën e mjekimit. Që në profilaksia, që mënyra e të lidhurit është një formë. Pra tek fëmijë. Që fillon i jep ndihmesën e vet ti si prind për mjekimin se ka këtë defekt për mjekimin e saj. Tashi ka disa forma mjekime. Kur konstatohet defekti, që në muajt e parë, ne vëm mjekimin me jastek ose me shina plastike, abduktore, që i mbajnë këmbët të hapura. Janë pak a shumë forma e bebelinave, të sotme. Ato bebeline nuk janë kot. Kanë përveç anën tjetër higjienike, kanë edhe një mision që i mban detyron fëmijët i mbajnë këmbët të hapura. I mbajnë këmbët të hapura. Dhe mbajtja e pozicionit të fëmijës me këmbët të hapura ndihmon pozitivisht që edhe ato që e kanë t'ju bëjë mirë. Edhe ato që e kanë ju bën mirë se i zhvillon më mirë akoma, i jep mundësi kyçit, kur është kyçi i lirshëm dhe i hapur, i jep mundësi të mirë zhvillimi i kyçit. Pra, mjekimi në muajt e parë me jastek ose shinë abduktore, që ja vë midis këmbëve dhe e fikson. I detyron fëmijët të mbajnë këmbët të hapura. Pra këtë bëjmë ne, atë që i themi që fëmija normale rri, normalisht kur po ta shikosh i mban këmbët e mbledhura dhe të hapura, kjo shinë me këtë shinë ose me këtë jastek që do t'i vëmë ne, këtë do bëjmë që do ta detyrojmë fëmijën të mbajë në pozicion me këmbët të hapura. Ky mjekim varet kur ka filluar faza. Po të ketë filluar në muajin e parë, vete 4, maksimumi deri në 6 muaj. Dhe ky defekt në pjesën dërmuese të rasteve, 90%, 95% është i shurshëm. Kur kalon nga mosha 9 muaj, 1 vit deri maksimumi 3 vjet, forma e mjekimit është formë tjetër. Mjekohet me gips. Pra, në anestezi të përgjithshme, vendoset fëmijë, vendosen ato këto reponohet, pra vendoset kyçi në vend dhe fiksohet me gips. Ky gips tash e para njerë është më traumatik në raport me jastekun, se çfarë është jastek? Asgjë. Është plastik, është gjë plastike e butur, e manevrueshme që fëmijën sa herë ka fëmia nevojë për banjë, për të ndrruar, për anën higjienike. Është shumë praktik. Nëse në gipsi tash jo vetëm që është momenti i parë që do vendosësh gips, do vendosësh për në anestezi që kalon një traumë fëmia në anestezi. Do ta mbajë atë periudhë 6 deri 9 muaj, 7 deri 9 muaj për gipsin të vend. Dhe ai nuk hiqet më si jasteku që e heqë vetë e duash ti por ajo është lagë do bëhet, është statik dhe jo vetëm që është kështu si thash i vështirë për të manovrueshëm për televizor fëmia do rri në një pozicion të saktuar, është i lodhshëm, është i mundimshëm për fëmijën, por është edhe për prindërit, është për nënën në mënyrë e dhimbshme. Të shohësh fëmijën, e shikon fëmijën për ditë me atë gjendje, por nga ana tjetër është edhe kushtueshme, sepse do që një nga prindrit, qoftë nëna ose baba, po në mënyrë të veçantë nëna, do të qëndrojë në shtëpi, se ai fëmiji ka nevojë për kujdesje të vazhdueshme. Kështu që kushton edhe anë ekonomike në familje.
Dhe forma e tretë, dhe këtu rezultati në raport me formën e parë të mjekimit është me ullët. Është më i mirë, por është mirë, është prap shkallë të mirë ka ajo riparimi, domethënë, por në raport me formën e parë është prap është me ullët përqindja e riparimit. Dhe sepse kjo ka jep edhe komplikacione, bën edhe komplikacione. Gjatë trajtimit ndodhen edhe komplikacione. Që dëmtohet zona kjo koka e femorit tek se mund t'i rrish të ngjyra që është tërguar, mund t'i rri koka atje ku ka hyrë në atë grop, mund t'i jetë shtërnguar, se nuk shqehet si duhet, nuk furnizohet si duhet me gjakun. Që mund të shkaktojë probleme të tjera. Që mund të shkaktojë edhe probleme më pas. Më pas. Pra, është më traumatik në raport me atë pari, është më i kushtueshëm nga ana ekonomike për familjen. Dhe ka edhe komplikacione. Më pas. Që ne zbulojmë pasi të hiqet atë. Dhe forma e tretë e mjekimit është forma 3 deri në 8 vjet. 3 deri në 8 vjet që është forma kirurgjikale. Rruga kirurgjikale që ndërhyet, bëhet operacion, vendosen këto kyçe i dal nga vendi, vendoset në vendin e duhur, në kropën, pra në pjesën e acetabulit dhe fiksohet me to. Dhe mbahet pjesërisht me gips, aty për një farë periudhë, dhe më pas hiqet ajo dhe fillohet periudha e rehabilitimit të lëvizjeve të këtij kyçi. Pra, me sa po dëgjoj doktor, është një kohë shumë e gjatë rehabilituese. Sa më vonë ta kapim smundjen? Nga 6 muaj deri në 1 vit vetë periudha e rehabilitimit. Pra, në këtë rast kosto shtohet, vazhdon e shtohet akoma më tepër. Dhe jeqim dhe fëmijës përditshmërinë e tij, ndërkohë që bashkëmoshatarët e tyre janë në shkollë, bën një aktivitet fizik, ai është i detyruar të qëndrojë në shtëpi. Pra, kujdes për të gjithë nenat, që të tregojnë vëmendjen e duhur sa më herët ta diagnostikojnë këtë smundje, e cila është e lindur, por doktori e saktësoi që nuk ka të bëjë me procesin e lindjes, por është që në embrion. Nuk ka të bëjë fare me aktin e lindjes. Dhe diçka që dua të sqaroj, se e kalova pa dashur, një fëmijë që duhet të tërheqë vëmendjen, dhe është edhe një shenjë tjetër që në maternitet duhet ta kemi parasysh nena. Kur i thonë që fëmija ka lindur mrapsht. Pra nuk ka lindur me kohë, por ka lindur mrapsht, ka lindur me pjesën e të ndenjur. Atëhere, edhe ky kontingjent duhet të shqetësohet. Për nenën duhet të jetë në qendër të vëmendjes, sepse ky kontingjent është ka të, si thua, po të ketë atë defektin e displazisë dhe këtë laksitetin që thamë, elasticitetin e pruar të kyçeve, ky bëhet me këtë problem. Pra, edhe në rastet kur lind fëmija podalik, në gjuhën mjekësore, ose me prezantim në pjesën e pasme, gjatë aktit të lindjes, edhe këto raste, ky kontingjent fëmijësh duhet patjetër të jetë në qendër të vëmendjes dhe duhet të ekzaminohet për këtë defekt. Dhe si parim në ortopedi është që për të gjitha rastet, të gjithë fëmijët që lindin me këtë defekt, por që lindin pra mbrapsht ose lindin me prezantim podalik, si do të thonë mjekësore, në moshën 2 deri 3 muaj janë të detyruar të bëhet ose një ekzaminim në eko ose një radiografi për të parë këtë defekt. Sepse kanë shanse që të jenë bashkëshoqërues me këtë defekt. Pra ju bëjmë thirrje të gjithë teleshikuesve që në qoftë se do të kenë një lindje të tillë, shikon në bëj thirrje jo vetëm nenave. Nenat kanë pjesën e tyre, prindrit në përgjithësi. Kanë pjesën e tyre. Por më shumë thirrje do t'ju bëj dhe kolegëve tanë, mjekëve, mamive në mënyrë të veçantë, se ato bien për herë të parë në kontakt me fëmijën e poshtë lindur. Dhe ky ekzaminim duhet bërë që në momentin e poshtë lindur. Sa më herë ta kapim, aq më i lehtë është mjekimi, aq më e shkurtër është koha e mjekimit, aq më pak shpenzime është për familjen, aq më pak probleme krijojnë për shoqërinë, sepse
një fëmijë që ngelet me defekt qalimi, pra një fëmijë qaleman, që nuk mjekohet, se pas moshës 8 vjeç nuk mjekohet më. Pra do të ruajnë defektin që ka në të jetën, me përjashtim të rasteve që bëhen operacione të pjesme që për të korrigjuar dhimbjet ose këto, por nuk korrigjohet më defekti. Atëherë kjo sëmundje, nëse nuk mjekohet në kohë, jo vetëm që arrin deri në invalidizim të më pas do të ketë dhimbje. Dhimbje të gjithë jetës, invaliditet do t'i krijojë sepse nuk është fëmijë ose nuk është një person normal, nuk është për çdo lloj aktiviteti fizik. Pra do të krijojë, do ta çojë ky lloj defekti e çon personin, njeriu që e ka deri në invaliditet. Ndërkohë që ky defekt mund të riparohet, mund të mjekohet, mund të kapet, mund të mjekohet që në moshë shumë të hershme, dhe kur fëmia arrin të ngrihet në këmbë, pra kur është mjekuar me jashtëk, kur fëmia arrin të ngrihet në këmbë, fëmia është shëruar. Pra fëmia s'do ta vuaj fare këtë defekt nëse ky është kapur në kohë dhe është filluar mjekimi në kohë. Është një defekt që është kur kapet në kohë dhe kushtohet vëmendje duhet është 100% i mjekueshëm. 100% e mjekueshëm. Dhe me këto thirrje për prindrit dhe për të gjithë kolegët tuaj, i ka ardhur dhe fundi bisedës son, doktor. Besoj se i ezauruam të gjitha hallkat e këtij problemi, kësaj sëmundje. Do kemi kënaqësi padyshim të kemi në emisionet e ardhshme për të folur për sëmundje të tjera, mbase për osteoporozën dhe sëmundje të kockave, të cilat prekin grup mosha të tjera. Ka sëmundje, nozologjia jonë, ortopedia ka gamë të gjerë kështu sëmundshmërie, por ka edhe defekte që vërtet njerëzit duhet të dinë dhe t'i vlerësojnë në kohë. Sa më herët të vlerësohet të kapet, sa më herët fillohet mjekimi, aq më i mirë është rezultati, aq më paguan fëmia, aq paguan familja, aq paguan shoqëria. Kështu që kemi shumë gjëra që duhet në bashkëpunim me familjarët, me personelin mjekësor, që japin ndihmë njerëzve, pra brenda mundësive që ekzistojnë. Janë shumë mundësira për të mjekuar dhe për të parandaluar shumë gjëra nga ana mjekësore. Të shpresojmë që bashkëpunimi të jetë shumë i frytshëm se kaq. Doktor, ju falenderoj për këtë bisedë që patëm bashkë dhe i kujtoj të gjithë teleshikuesit që të na ndjekin çdo javë ditën e premte në orën 17 në RTS Korça. Bashkë miru takofshim.